Jena mbretër, Noizy në mbështetjet Luizit publikon edhe videon. Luizeli është emri më i komentuar i momentit që pas hyrjes së tij në Big Brother VIP Albania. Këngëtari nga Shkodra ka arritur të fitojë zemrat e mira shqiptarëve. Gjithashtu mjaft VIP-a kanë shprehur hapur mbështetjen e tyre kundrejt Luizit. Së fundmi reperi i njohur Noizy, duke performuar në sken këngën e tij të re Jena mbretër 2, që pritet ta lançojë së shpejti, ka publikuar dhe një video të Luizelit brenda shtëpisë duke kërcyer. Në këtë mënyrë duket se reperi ka shprehur mbështetjen e tij për Luizin. Kujtojmë se ditën e djeshme Luizi u përball në një nominim goxhat vështirë me Armaldon dhe Kristin, ku Armaldo la shtëpinë e Big Brother.